Shoqëria Kulturore Artistike e Jeja Sani nga Qegrani i Gostivarit sapo është kthyer nga Festivali Folklorik Kombëtar i Vallës Burimore Shqiptare, i mbajtur në Qendrën Kulturore Vaçe Zela në Lushnjë. Edhe pse jashtë gare të ftuar si mysafir special të festivalit, si gjithmonë artistët e Shoqërisë Kulturore Artistike e Jeja Sani nuk janë kthyer duar bosh edhe nga ky festival, por janë veçuar dhe vlerësuar për paraqitjet e tyre artistike dhe ngjyrat kulturore që e kanë dhuruar festivalit. Grupi i Valleve i Shoqërisë Kulturore Artistike Jeja Sani nuk ka qenë grupi i parë, por kanë qenë të rinjt ato të cilët kanë marrë përsipër peshën e prezantimit të dinjitetshëm dhe triumfues, ashtu siç një ky grup artistik në skenat ku edhe merr pjesë. Festivali në Lushnjë i ka mbushur me frymë dhe me përshtypje shumë të mira artistët e rinj të këtij grupi, të cilët për televizionin Globi tregojnë përshtypjet dhe programin me të cilin u prezantuan. Si për mua, ashtu edhe për grupin e Shoqërisë Kulturore Artistike Jeja Sani Qegran, është një kënaqësi shumë e madhe që morën pjesë në këtë festival kaq të mrekullueshëm. Në atë u paraqitën me koreografitë tona tipike siç ishin valle me motive pologu, ashtu edhe valle me dasma e Qegranit. Jam shumë e lumtur sepse marr pjesë në festivalin më të mrekullueshëm në Lushnjë. Shpresoj që të marrim pjesë edhe në festivalet tjera më tej. Përshtypjet e mia ishin pozitive, sepse në këtë festival kishte shumë publik dhe duart rokiqe posaçërisht për grupin ton, ata na pëlqen shumë vallet edhe kostumet tona autoktone. Me i kënaqëri sigurisht ishte Zani Mehmeti, kryetar i Shoqërisë Kulturore Artistike Jeja Sani, i cili ndër tjera tha se grupi tashmë planifikon të sjellë përsëri koreografin nga Kosova profesor Dilaver Kryeziun, i cili do t'jap shtysë edhe energji grupit të ri të valleve për të qenë sa më të përgatitur në paraqitjet e ardhshme skenike. Shoqërinja Jeja Sani në këtë fund vit, në muajt e fundit, tetor, nëntor dhe dhjetore, presin sfida të shumta. Do të jenë imperativi jonë, do të jenë ndërtimi i një strukture të re, në valle të reja koreografike. Tani më në këtë fund javë do të kemi mysafir sërish profesorin e mirënjohur kosovar Dilaver Kryeziun, që do vitë të formatoj këtë ekip të mrekullueshëm. Normalisht do të jenë edhe performimet gjatë muajit nëntor, festat e flamurit, kështu që edhe fund viti në koncertin festiv shpresojmë që të përmbyllim këtë vit të suksesshëm, që ishte viti formatimit të grupit, viti ndërtimit të strukturës së re, të grupit të valleve, të këngëve dhe kështu me radhë. Jeja Sani tani më ka marrë formatin e saj dhe me prezantime që bëri në Lushnjë dhe në festivale të tjera, tregoi dhe dëshmoi fuqishëm sepse grupi i ri që vin jep një ngjyrë të re dhe jep një potencial të fuqishëm që të shpresojmë shumë në këta artistë të ri që vin, që morën përvoja të shumta nga grupi i mëhershëm. Shpresoj dhe besoj që grupi në fund vit të jap një koncert të madh, ku do të kemi mysafir të gjithë njerëzit të rrethit të Gostivarit, ku ne do të shfaqim atë që kemi përgatitur gjatë viti. Në festivalin folklorik kombëtar të Vallës Popullore në Lushnjë, të mbajtur nga data 23-24 tetor, kanë marrë pjesë grupe artistike nga Dibra, Kuksi, Lezhë, Durrës, Elbasani, Vlora, Gjirokastra, nga Kosova dhe Maqedonia, kurse ky festival është organizuar nga Qendra Kombëtare e Veprimtarive Folklorike në bashkëpunim me Bashkinë e Qytetit të Lushnjës.